që përgjegjësia për mos hapjen e negociatave është e atij që me 21 qershor pa mundsoi zgjedhjet vërteta demokratike. Përgjegjësia për mos hapjen e negociatave është e njeriu i cili edhe sot e kësaj dite zvarrit pafundësisht konsensusin për ligjin për dekriminalizimin. Përgjegjësia për mos hapjen e negociatave është e njeriu i cili nga njëra anë ngren gishtin tek alibia e gjyqësorit, por nga ana tjetër, siç raporti thotë qartë, refuzon të plotësoj vendet vakante në gjykatën e lartë, pikrisht sepse përdor gjyqtarët me mandat skaduar si masha për një pseudo-reform me qëllim kapjen e drejtësisë.